Te na ma shumë të janë do nështë të smundit që i përmena. Është puna e migrenës, mënyra e kështu shyhurit, njëri ka stres, lodhi kronike, vazhdimësia, po këtan, edhe nuk e din shka, prej nga vina, po këtan. Do më këtë janë si Po, shka këta që kështë kanë shumë. problem me zemra, po infrakt, apo lojët ndryshme të tumorit, apo të kancerit, a guxojnë të bëjnë një gjamë, apo jo? Do të thotë tek këto kategori do të më jem pak më kujdesshëm, sidomos te kategori që kanë domthonë me kancer, domthonë në fazën finale në metastazë, është mirë më shumë është mirë më shumë për shkak se e ka pafshi trupin. Mirë po atë te persona që kanë probleme domthonë që kanë stenda ose bypass, është mirë me pas kujdes, nuk paham që zbol më apliku, mundesh, mirë po gjithmonë onën psikologjike më aspiku, domthonë ti po bën një gjomë. Po i gjomë e afekt të ansorë nuk ka, nëse ti një shqetësim ose një lidhje me asaj është normale, po këtanë se ndohë, për shumë, a i ka 2 stenda, 3, e bën një gjomën, pas ta i shkon shpe, wa, e bën a i gjomën, e edhe me njëherë e Vetë filan, tio dhe po, kërë një vëzë ti e lojë, kërë një falloj stresi.